Imar zgjedh sot kryetarin e ri të bashkisë. Procesi i këtyre zgjedhjeve të parakohshme vendore filloi me pjesëmarrje masive të qytetarëve në qendrat e votimit, por edhe problematika. 200 qytetarë, sipas të dhënave nga KZAZ-ja, nuk u lejuan që të votojnë për shkak se u kishin skaduar kartat e identitetit, ajsa për disa orë qendra e votimit në Imar fshat pezulloi procesin. Me sa vëmë re, këtu ka shumë persona që janë me kartat të skaduara dhe insistojnë që të votojnë me kartë, në një moment që ligji nuk e lejon. Edhe nga kjo çështje është krijuar një konfuz, ku kemi lajmëruar KQZ-n të vi për të zgjidhur këtë ngarkim. Deri tani është, po themi, mirë, dhe në këto fillimisht, po ka ecur mirë, shumë qetë dhe shumë mirë. Pa probleme. Pa probleme fare, asnjë lloj probleme. Procesi ka qenë i qetë, është hapur në orarin e ndryshëm, qendra, pjesëmarrja është normale, nuk ka problematik, fare, njerëzit janë të qetë, vinë votojnë, largohen. Kandidatët për kryebashkiak, Petro Gjikuria i opozitës dhe Vangjel Tavo i Partisë Socialiste, votuan në qendrat e tyre në Dhërmi dhe Palas. Tavo shmangu një koment për skadimin e kartave të identitetit, kurse Gjikuria theksoi se kjo është skeme e qeverisë, por që s'mund të ndaloj fitoren e tij. Kartat e skaduara vitin e kaluar i lanë, ngritë si problemi lanë, këtë vit nuk i lanë, këtu i bëjnë ligjet si të duan vetë. Kjo është një ditë feste, le ta festojmë të gjithë bashkë, është ditë e demokracisë. Sot e kanë fjallën Imara dhe Imariotët për të votuar. Procesi deri tani ka qenë shumë i qetë, uroj që këtë proces të vazhdoj këshu deri në momentin. Nuk është çështje ime, është çështja e organeve, është çështja e KZ-s, e KQV-s, e PKZ-s, çështja e ligjit të gjithë fundit, mi ligjit nuk mund të dalë njëri, kam asë i komentë. Organizata e minoritetit etnik grek Omonia së bashku me kreun e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangjel Dule kanë akuzuar se nëpërmjet kësaj skeme u është privuar e drejta e votës 6.157 qytetarëve të Himarës nga 23.074 me të drejtë vote në të gjithë territorin e bashkisë. Këto pretendime i ka konfirmuar kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi, i cili tha se kjo është kompetencë e qeverisë, ndërsa e konsideroi problem të përsëritur në Himar. Është e vërtetë pak që janë rreth 6.000 votues, të cilët dokumenti i identifikimit ose u ka skaduar ose u skadon deri në ditën e sotme. Gjithashtu do duhet të them që gati forma e shifrë votuesish ka qenë dhe në zgjedhjet e kaluara, ka zgjedhje të cilët nuk kishin një dokument identifikimi të vlefshëm. Tani, përse për këto zgjedhje nuk u mor një vendim nga ana e Kryet Ministra të vetë një akt normativ për të zgjatur vlefshmërinë e kartave të identitetit, po sigurisht nuk ta kuptoni më tepër pa. Mesazh mbështetjeje pati edhe eurodeputeti Fredi Beleri që fitoi zgjedhjet për kryebashkiak në vendoret e 14 majt. Ai shkruan se nga Burgu, ku ka regjistruar ditën e 425, mbështet Petro Gjikurin dhe ka bërë thirrje për pjesëmarrje masive në zgjedhje. Ai i kërkoi qeverisë të lejojë votimin e qytetarëve që u kanë skaduar kartat e identitetit. Është rasti që qeveria të veprojë në këto zgjedhje më shumë se herë të tjera sepse nuk është faji votuesve që nuk kanë rinovuar kartat. Qeveria duhet tregoj që nuk po manipulon vullnetin e zgjedhësve, që transferimi i votuesve nga çdo bashki socialiste në Imar nuk ka qenë taktike qeverisë, që mos lejimi si asnjëherë më parë i votuesve me kartat skaduara nuk bëhet me qëllim. U bëj thirrje bashkëqytetarëve të mi, rezistoni, mos u largoni nga qendrat e votimit, mos u trëmni, votoni, votoni, votoni. Sa i përket mbarvajtjes së procesit, nuk është regjistruar asnjë incident fizik, kurse pjesëmarrja në këto zgjedhje të parakohshme vendore në Himar në krahasim me ato të 14 majt të 2023-shit ka pasur rritje me 4% deri në mesditë.